Tani po ju them që ne kemi seriozisht derën e hapur për të gjitha ta që gjykojnë që Partia Socialiste i duhet vendit në këtë fazë për një mandat të tretë për të vazhduar punët, jo si qëllim në vetvete, dhe që Edi Rama duhet të jetë kryeminist. Por ju a mbyllët atë derë para 4 vjetësh, zonë. As Ali Berisha, as Monika Kryemadhi, as Lulzim Basha, as nuk e di Ilir Meta. Derën e keni. Që nga presidenca bën derën e keni hapur, por ju janë të njëjtë njerëz që janë mbyllur para 4 vjetësh. Pra ky është diskutimi kush është i majt. Fare, sepse një njeri që del me zë dhe figurë thot, unë dua të bëj, dua të rri dhe të qeveris me Sali Berishën sepse ati i besoj, nuk ka lidhje me të majtën fare në këtë vënd. Po me Lulzim Bashën do qeveris, një t'ju zonja Spiropale, rrugës. Se shoj që kur flisnim për Partinë Demokratike, flisni vetëm për Sali Berishën që nuk është më... Si që po qeverisim, Sali Berisha është aty, sa një ka, në qofë se nuk është shikoni, nuk është shof, askun, vetëm ju e shifni. Pastaj, keni 8 vjetë që thoni fajnë e ka Berisha, nërko që nuk është askun. Është aty, mirë qoftë pas shëndet, po mirë, dakor, ju historia ti ka mbaruar, le të bëj gjyshin, të falet edhe për mëkatet që ka bërë, se nuk besoj që ka ujë që i lando të Sali Berisha. Po ju pëse nuk e lini të bëj gjyshin, po e përmëndni në gjdo moment. Ju ju bëra një pytje dhe nuk më përgjigjët. Të ndërprejse, më ndërprejve pa tjetër. Kushe drejton këtë emision, të lutëm? Që lidhje ka kushe drejton emision? Ju që e një radhën të uaj për të thotë. Tani ju e një gazetare, apo jep një konsideratë? Unë pa tjetër jep dhe konsideratë, jam qytetare në ratë parë. Juve do që berisni me Lulzim Bashën. Pyetja të lutëm. Po pre të bëra, do që berisni me Lulzim Bashën, marë shkasta bëj këtë pyetje. Për shkak se sa herë flitet, sulmoni vetëm Partinë Socialiste, përmendni edhe Sali Berishën. Dhe Lulzim Bashën nuk... Sali Berishën, dëgjoj që përmendni Sali Berishën dhe LSI-n. Dhe Lulzim Bashën nuk e shoh askund ta... Përfundoj pyetja? Po, përfundoj. Po. Ne do qeverisim të vetëm. Do fitojmë mbi 74 mandate. Nuk ju pyetas sa mandate do fitoni. A do qeverisni me Bashën apo jo? Dhe mund të ta shënoni këtë. Po patjetër, do ta shënoni. Do qeverisim me Edi Ramën kryeministër në mandat të tretë dhe jo nuk kemi ndërmend të qeverisim me të tjerë sepse do fitojmë të vetëm. U përgjigja,